Jona, kapitulli 3. Fjala e Zotit ju drejtua Jonas për të dytë, duke thënë: "Çohu, shko në Ninive, qyteti i madh, dhe shpalli aty mesazhin që po të urdhëroj." Kështu Jona u ngrit dhe shkoi në Ninive, sipas fjalës së Zotit. Ninive ishte një qytet shumë i madh para Perëndis, që donte 3 ditë rrugë për ta përshkuar. Jona nisi të futet në qytet në një ditë rrugë dhe duke predikuar tha: "Edhe 40 ditë dhe Ninive do të shkatërrohet." Atëherë Ninivejasit i besuan Perëndis, shpallën një agjërim dhe u veshën me fesë, nga më i madhi deri te më i vogli nga ata. Kur lajmi vajti mbretit të Ninives, ai u ngrit nga froni, hoqi mantelin e tij, mbulua me fesë dhe u mbi hi. Me dekret të mbretit dhe të mëdhenjve të tij, shpalli dhe prapi pasaj Ninive një urdhër që thoshte: "Njerëzit dhe kafshët, kopet dhe tufa të mos kërkojnë asgjë, të mos han ushqim dhe të mos pin ujë." Por njerëzit dhe kafshët të mbulohen me fesë dhe t'i thërresin me forcë Perëndis, secili të kthehet nga rruga e tij e keqe dhe nga dhuna që është në duart e tij. Ku ta dish në ktheft Perëndia, më pendoft dhe lënt me njën zemërimin e tij të zjartë, dhe kështu ne nuk vdesim. Kur Perëndia pa atë që bëni, do më thënë që po ktheheshin nga rruga e tyre e keqe, Perëndia u pendua për të keqen që kishte thënë se do t'u bënte dhe nuk e bëri.